Profesor, a mund pak t'i komentojmë disa foto që? Kjo ta kom pru të tregoj se tendencat e mia në pinë në 84 kanë qenë të bllokoj rrugën Kërçovë-Shkup, edhe kom shfrytzu një darsë familjare, edhe pik Llapgedolli, një në Trepçidol, ti e din atë rrugën atë, nuk li një veturë mua të shkojnë se unë boj darsën. Pra, ka qenë gjithë. Baraktar është e Zheballazhe, për Sërbica. Kjo është një event historik, se për Zef Lushmarku kështë me komplet profesor. Një event në Zef Lushmark, kur i përcjellë maturantët, na jepnin ka një lule, ata ishte traditë e shkollës. Këto i kam dy profesorët e mi të, nuk e di, s'kam fjalë për këta, kjo është Femi Agani, kjo është Haradin Hoxha. Haradin Hoxha e kam pas mentor diplome, a Femi Agani e kam pas hem babë, hem nanë, si gjithë shqiptarët. Kjo një fotografi e maturës, kjo është fotografia për promovimin e Dritës. Lapkidol. Lapkidol, në, po, 91-shën. Edhe aty, unë erdha për Zvicrë, pak pare kishte, dhe nuk u pojtua e besimi, sa ishte arkatara, ne ishëm kushurim vetë. Dhe tha, po kusho, pak më ke prunë këtë sa, ha se të bine mo. Në gjimnazin Drita këndojnë dje me qika, këndon të Dërveshe Garanës këtë këngë. Kjo fotografi me maturantët, kur kam festuar në Shkup, në Zef Lushmark, që sa ka met për ditarit tim? Kjo është foto, a? E, a shef? Se 20 vjetë e bujnë vetën. Ah. Këto një, po ashtu një dashë familjare që kanë erdha ta prej Shkupi për kolegët e mi, ka martu në vlanë më atë, kjo është. Këtë du pak ta komentoj se këtu ka një fytyrë historike. Ky që ky njeri ka qenë sekretar i shkollës Zef Lushmarku, Abdullah Kalishta, a në vërtet e quajnë Abdullah Iseni. Ky është drejtues, organizator dhe drejtues i demonstratave 68-ës në Tetovë. Ky. Edhe unë kisha për detyrë, në mëngjes ku shkoj në këtë shkolla, duhesh të shkoj 5 minuta para se fillon mësimi, e në të vete ke ky të marrë leje. Të vazhdoj me punën, ma ditë, atë mos vazhdoj. Pse? Se kishte frikë mos i mi bo titista, komunista. Apo? Edhe çfarë qëllimi kishte? Mu edhe një dy tjerë që ishin, se neve të rive nuk na njifte. E deri sa formoj bindje se kush imi, se çka imi, atë ma nuk na thirrte na. A kush ishte e profesor? Çky i mestit, i mestit. Çky këtu? E qa, e qa. Abdullah Kalishta. I Strugës duhet të jetë ky. Jo. Ishte tetovar, Kalishtës tetovar. Kalishtë Tetovës. Edhe ishte tash organizator dhe drejtuesi i demonstratave 68-ës Tetovë. 3 muaj para se del në pension, komiteti i Karposhët atë kërkonte ta distancojnë për punën që t'ja pengojnë komisionit, t'ja pengojnë pensionin. Po. Edhe më thot muaj sekretari i komitetit, Zef Lushmark, do them origjinal, ne ka se izgja asë një profesorët po marksizam. Edhe unë, komplet, thash unë, mu më vjen keq, kur a bo demonstrata 68 Tetovë, unë kam pas 12 vjetë, se unë 54 e kom lirë. Qysh din thash një fëmijë, çka din një fëmijë 12 vjeçar të thot për demonstratat? Po kjo thash mu, Miliqit, opet origjinal, lovenje na veshtici. Ju them sinqerisht për nder të familjes, u qu kështu në kam, hop, edhe kapi fëmijë. Çka thute? Thash atë që ndëgjove. Atë që ndëgjove. Po po pak hallakam, po ka përse e po. E prandaj këtë fotografi e kam pranë. Këto një tubim qendror në Cyri të klubeve, se në Zvicër ata kishte 28 klube të cilët funksionojnë. Kjo një fotografi familjare, këtu me nxanës, edhe këtu me nxanës. Nuk kam qenë i zoti të bëj një programim, një archivim, një ashtu. Këta kanë meti ka gjithë bashortja në për ata sirtarët e.